E çfarë thuhet sa i përket Sergei Lavrov, do të mbri në shkup apo heqja e sanksioneve nuk e ka bindur që të vi? Si duke do jetë një lajm që marrim vesh në minutin e fundit për shkak se deri thuajse në çdo moment ka pyetje nga gazetarët, kërkohet konfirmim nëse Lavrov do të jetë fizikisht do të marr pjesë pra në samitin e OSBE-s, mirëpo ende nuk ka një konfirmim edhe pse po bëhen tentativa, do të thënë Maqedonia e Veriut fillimisht është ajo e para që ka vendosur që ta heqë kufizimin apo ndalesën për uljen e fluturimeve të delegacionit rus, mirë po nuk dihet se në çfarë përbërje mund të vijë eventualisht ai delegacion rus, edhe pse fillimisht kishte treguar interes zoti Lavrov që të marrë personalisht pjesë në këtë samit, mirë po përsëri ka patur zëra të tjera, informacione nga burime diplomatike që në vend të tij mund të vi zëdhënësja e diplomacisë ruse, mirë po ende nuk ka një konfirmim për asnjërin prej këtyre emrave, gjithsesi një delegacion do duhet të vijë, mirë po nuk dihet se kush do ta kryesoj. Pra, gjithsesi të paktën siç ka thënë ministri i jashtëm Bujar Osmani, kemi konfirmim për pjesëmarrësit e tjerë dhe për sekretarin amerikan të shtetit Blinken dhe pritet që të jetë një prej samiteve më me rëndësi ose prej ngjarjeve më si të paktën për Maqedoninë e Veriut, e cila me këtë edhe do ta përmbyll misionin, angazhimin e saj si kryesuese e OSBE-s dhe në këtë ndërtesë që e kanë prapa meje po bëhen përgatitjet e fundit për të qenë gjithçka në përpikmëri, është investuar maksimalisht qoftë me financa, qoftë me kuadra, pra me njerëz të cilët janë të angazhuar në çdo cep për modifikimin e një salle sporti që është realisht kjo sallë, që për ta përshtatur pra për atë eveniment, atë ngjarje të profilit të lartë, edhe në aspekt të sigurisë, edhe në aspekt teknik, pra të gjitha aspekt, por ai aspekti politik ende nuk është i konfirmuar, them. Mirë, pra që nëse do ta mbyll Maqedonia e Veriut presidencën, sepse deri tani duket se nuk është zgjedhur se kush do ta marrë, kjo edhe për shkak të konflikteve dhe përplasjeve me Rusinë. Po, pritet që në shkup të jetë edhe një prej këtyre temave kyçe, pra se kush do ta kryesojë ose bëhen pas Maqedonisë së Veriut dhe zoti Osmani ka qenë i bindur se do gjendet ndonjë kandidate dhe se të paktën këtu do të merren në shkup do të merren shumë vendime të rëndësishme edhe për të ardhmen në përgjithësi të OSBE-s, pra për kryesuesin e ardhshëm, por edhe në përgjithësi se si do të OSBE-ja, sepse duke marrë parasysh ngjarjet e fundit, sidomos pas luftës në Ukrainë dhe lëkundjeve, roli të Rusisë ka patur shumë thjesht spekulime që mund të jetë të shuarja, mund të vi deri të shuarja OSBE-s, ndoshta edhe nga Shkupi, mirëpo në të paktën Osmani ka qenë optimist se misioni OSBE-s nuk do të mbyllet me kryesimin e Maqedonisë së Veriut dhe se kjo mbledhje që do mbahet pas 3 ditësh këtu në Maqedoninë e Veriut do jetë vendimtare për një të ardhmen, ndoshta edhe më zhvilluar të OSBE-s dhe do gjendet një kryesues dhe pritet që të merren edhe vendime të tjera të rëndësishme për paqen, sigurinë, stabilitetin në përgjithësi në botë. Pra, do shohim një ngjarje shumë interesante, e cila do jetë vendimtare, ndoshta edhe historike, qoftë në aspekt pozitiv, qoftë në aspekt negativ, do dalin shumë vendime të rëndësishme pas disa ditësh. Ferikan, sekretari amerikan i shtetit është konfirmuar se do të jetë në Shkup me 30 nëntor. Blinken. Po. Të paktën sipas asaj që e kemi marrë si informacion nga ministri i jashtëm Bujar Osmani. E kuptoj.